cilat vende njohin patent shoferët e Kosovës. Në marsin e këtij viti, Austria njohu patent shoferët e Kosovës. Lajmi u bë i ditur nga Ambasada e Republikës së Kosovës në Austri. Por Austria nuk është shteti i vetëm. Serbia nuk e njeh Kosovën, por në vitin 2011 mori vendim për me pranu patent shoferët e Kosovës në kuadër të dialogu teknik mes dy vendeve. E në vitin 2018, qeveritë e Kosovës dhe Shqipërisë në mbledhjen e 5 të përbashkët nënshkruan marrëveshjen për njohjen reciproke të patent shoferëve. E në vitin 2019 u nënshkrua marrëveshja me Maqedoninë e Veriut për njohjen reciproke të patent shoferëve. Por njohja e parë e ndërsjellë mes Kosovës dhe një shteti të BE-s, që në këtë rast është Gjermania, ndodhi 3 vite më vonë. E që nga ajo kohë deri në shkurt të vitit 2025, rreth 30.000 bashkëdhetar kanë konvertuar patent shoferët falë kësaj marrëveshje. E viti 2024 solli edhe 3 marrëveshje tjera me 3 vende tjera, që bëhet fjalë për Italinë, Emiratet e Bashkuara Arabe dhe Kroacinë. Në ndërkohë, vendet si Kanadaja dhe Turqia janë në prag të finalizimit të marrëveshjes.